Po thuaj se 200 metra rrug kanë bërë që fshati Rjoll në Velipoj të jetë i ndarë në dysh, ku për shkak të amortizimit të rrugës një pjesë e fshatit rrezikon të jetë izoluar. Mjetet kalojnë me shumë vështirësi për shkak të mungesës së infrastrukturës në këtë segment që lidh dy anët e fshatit. Banorët e kësaj zone pasi janë përballur me heshtjen e të gjitha institucioneve, i janë drejtuar deputetit Benet Beci për të zgjidhur këtë çështje jetike për komunitetin. Deputeti Benet Beci ka parë nga afër situatën dhe ka takuar banorët e zonës së bashku me përfaqësues të Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe firmës kontraktuese që po zbaton projektin rrugës Shëngjin-Velipoj. Pas diskutimeve, deputeti Beci ka gjetur dakordësi në të gjithë banorëve për të ndërhyrë në punimet e këtij segmenti, duke zgjidhur këtë problem shqetësues për familjet e kësaj zone. Pjesa shiku që na mjet për 200 metra rrugë. Ai kuptohet se ka marrë. Jo, nuk e di. Po pse am gjetë këtu? Jo, unë të zjeta po... Për atë ku nga marrë, dajë do vishme mu. Problemi fillon për jetu. Ele deri janë të punë 150 metra. Sa janë 150 metra kemi? 170 me lëmë. 170. Unë viktu me thonë kompaninë e kemi, legët i kemi, investimet dhe bëjmë, tani që do një prej nesh me vërdu. Këto probleme që keni ju do të zhidhen si mas regullave. Tani keni nevoj që ne t'i themi firmës, provizorisht t'ju bëj një aks, që t'keni mundësi me kalu se keni ndalë dy pjesët, që t'keni mundësi me komuniku dërsa të vazhdoj punën, apo jo? Për që se ne do t'i kërkonim ju që t'bëjmë një propozim për t'bërë një zgjidhje imediate, sepse t'ash i dimri po vjen. Dy pjesët janë të shkëput. Kur ke bon rrugën për në bakteri, sa ke bon ku i kesh? Dhe më thanë asë i mirë ke kanë të rrugë. Jo, vesh një televizori që të kam po disa herë, të rrugë që në ke bon, se mos me në pa bo të janë të rrugë. Se ku shkojnë në su, se di, i ki fshati dhe kanë i mytën ton jetën e jetë. Investimi imediat i cili nuk merr të zgjidhje prej 5 muajsh do të kryhet brenda pak ditësh, kjo fal angazhimit të firmës kontraktuese e cila ka nisur punën më njëherë për përfundimin e këtij investimi që zgjidh këtë çështje kaq të rëndësishme për banorët e zonës.